Dje për shumë ka qenë një mirë të uzun jashtë zakonshëm për mua, një lojtar i cili ka luetur edhe pse i dëmtuar dhe maksimumin e ti, shpirti garës, ose baliu, ose... unë kam qenë në shpinë e mirë të uzunit para një jave. Edhe përjetova emocione të jashtë zakonshme tek prindit, tek baba i ti, tek motra e ti, e cila i kishte bërë dhe një këndë shumë bukur aty ke shpia në këto gjëra që ka fituar Mirto. Sepse Mirto Ozuni është një simbol i djersës, gjakut dhe sakrificës futbol. Ata tregonin një histori shumë interesante për të realizuar dëshirën e Mirtos, baba i ikën në Greqi për të punuar, që ai të merrej me futbol sepse nuk kishte të blinde dot takat, kputucët e sportit. Ishin të varfër ekonomikisht dhe vajte në Greqi ndajtën 10 vjet për të realizuar dëshirën e Mirtos që ai të fillonte futbollin. Dhe filloi një ekip atje, fillimisht Xhakinthos. Dhe pastaj u kthyen, pasi e morën pak veten, dhe Mirto filloi nga Tomori Beratit, shkoi tek Apollonia Firit, shkoi tek Laçi, shkoi në Kroaci, shkoi në Ungari, u shpall lojtari i vitit, lojtari më i mirë në Ungari me Ferencvaros, i bëri gol Juventusit kundër Ronaldos në sezonin që ishin në Champions League. Dhe sot është në Spanjë tek Granada, i cili është pallë lojtari i muajit, lojtari i ndeshjes. Çfarë moshe ka Uzuni? 27 vjeç.